Miqtë dashur, jemi përsëri në studio me programin e Bajramit, si që ju kemi thënë që nga fillimi do të kemi musafir të shumtë. Dhe pikërisht jemi në studio për të vijuar me musafirët tonë të radhës. Këtu kemi përsëri përfaqësues të Bashkisë Islame, me neve është kryetari i Bashkisë Islame me xhlisin në Ulqin, zotri Dino Gorana, ashtu siç e njohim të gjithë në Ulqin. Mirë se vini në studion e televizionit të UTA. Mirë se ju kena gjetë. Njerit, urime edhe festën e Fitër Bajramit, shpresoj ta kaloni me shëndet dhe gëzim familjar. Faleminderit, me gjithë ju bashkë. Faleminderit. Në gana tjetër, Dafina do të prezentoj musafirin ton tjetër. Gjithashtu kemi në studio, por në kuadër të Bashkisë Islame, funksionon tashmë si që dim edhe Komisioni Bereqeti, me neve në studio është edhe imam Mirsad Muça, për shëndetje. Gëzuar Bajramin. Faleminderit, urime, gëzuar gjithashtu edhe juve. Si filloj dita sot? Dita sot filloj me faljen e sabahit, mandej edhe faljen e bajramit, një ashtu urimet e shumëta me imam, me hoqalar, me familjar. A ishte gjithë organizuar në nivelin e festës? Ka qenë gjithë në regull, të më thënë kretë ka shku në regull, si për këtë bajramit. Mirsad, ju ishit prisë në xhami, si vijoj puna në xhamin tuaj? Me të vërtet ajo që ka përjetohet në këto ditë më dhaja, këtë festë të madhe, festën e Fitër Bajramit, shifën fëtyrët shëndëriqme të gëzume për këtë festë, ashtu si që i takon gjdo njerit, si që i ka hirë gjdo njerit prej nesh, gjdo gjë ka shkuar me regull, i kemi kryu ata regullet që janë, kanë qenë parashikuar për sëtë, e ne lusim Zotin, inshallah Zotin, e ka pranu gjitha adhurimet, gjitha lutjet. Amin. E inshallah jeta në shkollë gëzume si sot ashtu edhe më gjatë. A ishte xhamia e përmbushur, xhamati jeni të kënaqur me ditën e sotme? Përmbushur edhe mrena e jesht vend s'ka pas. Kjo është e bukur, kjo është e bukur sot. Emocionet e fillimit të festës së Bajramit, falja e sabahut dhe falja e Bajramit bësojnë emocionet më të bukura që vijnë pas një muaji të Ramazanit. Po të flasim për aktivitetet e Bashkisë Islame, po të flasim më shumë për aktivitetet të cilat janë më të mëdha gjatë muajit të Ramazanit, apo jo? Bashkisë Islame këtë herë ishte me mjaft aktivitete dhe ka përmbushur një cikël të tërë, gjatë tërë muajit janë vërejtur ato aktivitetet e shumë të. Dino, diçka më te për lidhur me këtë? Gjatë muajit të Ramazanit kemi pas shumë aktivitete si dhe fetare, se edhe ashtu aktivitete që ka organizu Bashkia Islame. Dhe me thanë, gjatë mujit të Ramazanit kemi pasë dy iftare, njënin e kemi banë në Antë Malit, kurse tjetërin e kemi banë në Ulqin. Këtu në Ulqin kemi pasë nderin, që me na arthë e ambasadori e Turqis në Malë të Zi, gjithashtu ka qenë edhe rizi i Malit të Zi, dhe me thanë, edhe shtu kemi pasë edhe personalitete të politikës edhe biznisit, që në kemë ndëru në iftarë, të jenë prezent aty me ne. Por mësa kam informacion edhe jashtë malit të zi kanë qenë të pranishëm, apo ja? Po. Dhe thotë edhe nga Kosova, do kushën nga vendet tjera. Kemi pasë nga Prizreni edhe nga Shkodra, dhe me thanë që kemi binjakzimin me të dy qytete si Bësi Islame me qytetin e Prizrenit, ashtu edhe me qytetin e Shkodrës. Kemi pasë një iftar shumë të mirë, dhe me thanë ku aty afrohen zemrat e si... Pa tjetër, sofra i mbledhë ato të gjithë personat së bashku. Janë bërë dhe tradicionale tashmë iftaret organizuara nga Bashkia Islame, për jo. Kanë qëllim që të bashkojnë, si shtatë dhe ju të gjithë së bashku. Sa ma shumë dhe bëthanë, sa ma shumë të bashkohena, sa ma shumë të kohë të mirë të kalojmë, se Ramazani një kështu e ka dhe më thanë, Ramazani bashkojnë në afron zemrat, pa tjetër. Në kuadër të Bashkisë Islame, ne thamë që funksionon edhe Komisioni Bereqeti. Besoj se dhe aktivitetet të juaja janë bukur të koordinuara edhe ka një vijushmëri gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Po, është e vërtet. Që nga dita e parë Ramazanit, vazhdimisht kemi qenë në aktivitetet nërëshme, po mërej në aktivitetet humanitare. Në ditë e para, kemi shpërnda rreth 200 pakove të pri qytetarëve tonë, dhe me thamë, të sponsorëve. Gjithashtu me vonë kemi pasi ndihmën edhe pri ambasadës e Emirateve, ndoshta në kohë shumë tafërt, me 200 pakot e tjera, ndërsa përsti para funit Ramazanit,
kanë ndihmu edhe me 400 paketat e tjera. Përveç paketave, unë me përmend edhe si kanë ndihmu edhe 90 fëmijë, prej tyre ka pas edhe fëmijë, dhe më thanë si primar fëmijë tjetim, e pas taj ka pas edhe fëmijë të tjerë prej familjeve nevojtare, ku u është dhënë mundësia që të shkojnë këtu marketin Dadi këtu në Ulqin, me zgjedh, tesha, si sa do pak si të mos tesh për Bajram, me një gëzim dhe ata në zemrat e tyre. Ato janë çfarë i gëzojnë edhe fëmijët më shumë, dhuratat. Po, dhuratat, dhe më thanë, kanë pas mundësinë vlerën e 40 eurosh. Për se cilin, apo ja? Po, për se cilin, por dëshirojt të asiroj se njëherë ishte parashikume në vlerë 50 euro çdo fëmijë. Mirë po, kur pam aty kanë marrë pjesë edhe disa tjerë që si kena ftuas, pak, e pasaj kena bo pak ndryshime, pak dike, pak të gëzohen të gëzohen të pak. Marrë pjesë edhe, po marrë pjesë edhe tjerë. Ajo çfarë na bën për shtypje edhe gjatë aktivitetit tuaj human edhe gjatë shpërndarjes së paketave janë shumë anonim. Do thotë ka shumë persona që vinë anonim. Do thotë që kjo frima e humanizmit edhe të dhuruarit bëhet me të vërtetë ndjer. Apo jo, është shpirtërore. Po, e vërtet, e vërtet. Kena pas edhe as që kanë ndesh kanë pas dëshirë me nejt anonim, mas më përmend. Dhe pa dëshumë ta shpërdimin kanë zoti kanë shpërdim. Patjetër. Unë dëshirë të vazhdoj të përmendin pa. Dhe tjetër që kemi pas organizimin e iftarit, me gjithë fëmijët jetim një natë para fundit Ramazanit, e kemi organizu këtë në restorantin Ideja këtu në Ulqin. Përveç iftarit që ka qeni përbashkët me fëmijët jetim janë ngësu edhe me një dhuratë, me 50 euro për çdo fëmijë, nga donator pronari restorantit, dërsa personi tjetër ka pas të shirë që të qendra e tri anonim, edhe ju ka dhuru edhe 50 tjera. Dhe më thënë, çdo fëmijë ka fitu me nga 100 euro, tash për festën e madhe të Bajramit. Është vërtet një knetësi dhe një ndjenjë e posashme e të gjithve, kur e dëgjoj matë, sidomos për ata të cilët e kanë pranuar atë dhurat në siguri. Edhe ka qenë shumë e sukseshme dhe kjo puna e paketës Ramazanit, shumë kënë kanë... Êshtë motoja e organizatës Bereqeti për gjatë mojit e Ramazanit. Edhe në kanë përkra, në kanë përkra qytetarë dhe kanë dihmu vërdimisht, disa e në parqit direkte në zyre në bashkësi same, disa ju kanë, më thani, kanë përcjel, disa të tjerë kanë shku, i kanë pargu vetë në marketin Kalaba. Mirë po, ne përshkak se gjatë mujit Ramazanit rrëthe mbi 800 paketa ushqimore kena shpërnda. Më thëmë parafër, dhe kemi lanë që tash edhe këtë shumë që kena shgrumbullu, kena mi shpërnda në tarme. Përshkak që mas bahë ndoshta mu kesh përdor, adin, të ka familje nevojtare, por nuk është në numërin ndoshta. Jeta vazhdojnë edhe me... Pa, në shpësojnë një shala që në tarme, pas një mojt, pas dhe më thëmë përserit, vazhdojnë me paketa tjera të radhës. Ka dhe vite që e keni filluar tashmë këtë lloj aksioni humanitar, le të themi. Është në rritje numri i atyre që ofrohen për dhuruar këto paketa, këto shumë, le të themi, për bamirësi, apo çfarë mund të themi? Mendon numri i nevojtarëve? Po, jo, numri i atyre personave që ndihmojnë. Është në rritje nga viti në vit? Po, padyshim. Ndihmojnë edhe janë të gatshëm. Sensibilizimi shtohet. Po, edhe pyetjet që paraqiten edhe në zyrat e bashkisë, jemi të gatshëm për çdo gjallë, nëse shifni dikën që duhet ndonjë intervenim i shpejt, vetëm na lejmë rrugën. Po, në fakt, ne këtë edhe bëjmë në vazhdimësi, pasi që çdo herë që kemi dikën që kërkon ndihmë, ne përcjellim tek Bashkësia Islame dhe kjo është ai koordinimi. Shumë edhe për jush, se që i vazhdimisht në vërtet na përcjellni këtë si kontribut ju i mënyrë vullnetare, absolutisht është gjendjen e familjeve që kanë nevojë dhe kjo normalisht ndikon shumë. Edhe mendoj se çdo familje kushdo që është paraqit, gjithë kanë, nuk kam e familje pa, ai që është paraqit pa pranu ndihme. Dhe për dy herë e dikur. Sa është shoqata Bereqeti, 15 vite? E po, Bereqeti dhe më thani është... 15 vite. Po, është vërtet prin 2009. Në 2009 në shqetëm. Aktivitetet. Po, aktivitetet që kemi fillu, prin vitin 2009. Trokasin edhe në zyren e Bashkisë Islame, është thyrë kjo tabuja që të kërkohet ndihmë? E themi që të vinë edhe të kërkojnë kam këtë nevojë edhe drejtojnë pikërisht vetë në zyrë. Po, ka që të kaskin në përdyrë dhe me thanë edhe që të kuj në i dalim në munduan e sa ma shumë për mi dalë në ndim, dhe me thanë për atë punë edhe ishë formu shëqata Bereqeti dhe me thanë si në kuadrë të Bashkisë Islame që mu marrë me këtë pjesë punës dhe me thanë
dhe më thanë që ishtë punën në kuadrë bësis islame. Gjatë muajit të Ramazanit, krahas tërë këti dinamizmi, keni arritur të plotësoni të gjitha ato që i keni planifikuar për pare? Kemi arritur dhe më thanë në shumicën të aktiviteteve të përmbushim, por dëshirat janë ma të mlaja, por një kasa kemi pas mundësi, një kasa kemi arrit të... Më rëndësi është që keni pas vullnetin e mirë. Ka pasur aktivistat e cilët kanë dëshirë që të ndihmojnë, qoftë në muajin e Ramazanit, por edhe jashtë muajt të ndihmojnë bashkësisë islame në mënyrë vullnetare? Pa tjetër, gjithmonë në bashkësi islame ka aktivistat që ndihmojnë bashkësisë islame, se bashkësi islame ishtë institucion, dhe më thanë. Ajo vepron në kuadrë të mëshihatit të malit të zi, dhe më thanë, që njihet dhe më thane në qytetin tonë si institucion, dhe më thane bësi islami, dhe më thane nuk ka ndëbaj, dhe më thane njërë të regullt, njërë sa më drejt, sa më të mirë, sa më... Dhe efikase, pa tjetër. Ne përmendëm fëmijët, edhe po të kthehemi tek fëmiria juaj, në qënë se sot jemi në ditë feste, në ditën e bajramit. Si kujtoni ju bajramin e fëmiris të uaj? Po, për të dy së bashku. Për të dy së bashku. Kjo është një këthim brapa. Të këthemi pak. Për zote, si i vogët, me padurim e pritëshe ku po vjenë Bajrami me dalë, me vizitu sa ma shumë shpia. Edhe kjo është punë mirë, për ata ishte edhe mira për mitë në këtë fest madhe edhe gëzohen me dhuratët në nëryshme. Më pëthëm, për vete, si i vogël, kisha dëshirë të madhe kur për venë vetën me shqeti sa më shpe shpirë. Je gëzuar më te për me fitua para, apo me fitua bombonë? Për tash ka fitu para me dhe në bombonë. Atër ka dhe në bombonë, tash ka pak të fitu. Mo më kujtohet që ishin edhe bombonat e selekcionumun. Ata që ishin tani ata karamelat me njërë të verdhë, u gëzohëshim shumë më te për kur sa të rëtje. Shumë më te. Dino, nuk po iki me pytjes. Njaj dhe me thanë, një ashtoj dhe me thanë, si qdo fmi, me zi që kemi pritë, dhe me thanë, me njef, se me dalë sa më parë për Bajram, me vizitu tanë dhe familjarë tonë, sa më parë, një ashtoj dhe me thanë. Duket i njajtë entuziasme edhe sot të këfmijet? E shihnit njajtë në gjë, apo është zbehur pak kjo të dalë, është të grumbullosh, qoftë të holla, qoftë të mbëlsirat të po? Këteta është se numri pak më i vogële, në krasin me maherët, në majnë me i vogële të jetë, së në pe jam së malet i tje, pe katunit e shqiptit që më ka 5-6 katunda, ndërsa në këtë ko pak vizitojnë edhe. Kjo është nuk është më mirë, i shala do në zotin ndryshojnë edhe shqetisin edhe ma shumë, edhe pe mësimeve që ne e bajrami, pe mësimeve pe ursi, pe mësimeve që ne e bajrami, është që ne duhet me shqetit sa ma shumë, duhet me vizitu sa ma shumë. Edhe këtë gëzim që e kemi në bajram, gëzimin që e kemi në bajram, jo tjetë vetë në bajram, po tjetë edhe jash edhe pas bajramit. Se kështu duhet jemi, më thënë, tanë kohën me gëzimin me... Për atë punë edhe bësje islami, dhe më thënë, mundohet në gjdo mënyrë, dhe më thënë, me aktivitete që i banë bas me i tepeve, dhe më thënë, me shiku fmit, me afirmu sa ma shumë, që me fitu në djenjën e bajramit, në djenjën e ledzimit Kuranit, dhe më thënë, që i marë dhe ke kja gjatë që fornë jo që mundikja sa ma shumë qytetin tonë. Edhe në të punë, dhe më thënë, këtë gjana punon, dhe më thënë, si bësi islami me bak të aktivitete sa ma qumta, edhe mas Ramazanit, dhe më thënë, që më bas të hoxat edhe ma mirë, dhe më thënë, me i tepe, me ledzim Kuranit, me në gjdo mënyrë. Po të mbesim tek fëmijët, edhe me qënë se përmendem edhe me i tepin, janë të njëjta temat, le të themi, edhe temat shoqërore që trajtohen me fëmijë, si në kohët e mëhershme, edhe sot, apo vetë modernizimi edhe koha na bën që të ndryshojmë edhe mënyrën se si të komunikojmë me ta apo ligjëratat? Për neve si prisa fetare, si prisa fetare është një herë dhe një përgjegjësi shumë e madhe. Këto fjalë përveç që ju drejtojmë edhe fëmijëve, këto ju drejtojmë edhe prindërve në ligjëratat tona që i kanë të rregullta, sepse është amanet, është përgjegjësi, nëse me vërtet na jena një kohë pak si që të sektë të dihë maherët, pak janë zbeshë të tijet, pak janë zbeshë. Edhe raportet tona pak janë të zbehëna. Nuk është e kohë ndoshta si kur dikur maherët, ma shumë kanë vizitu një tjetëri, ka shku ma shumë një tjetëri, ta është vetë ma të ku më takon. Ja, bajrami duhet me vizitu sa ma shumë shpijet. Nuk është e hajtë, po hajtë në kafet, bajrami duhet me vizitu në shpi, afrohen zemrat, zbutin zemrat, shtohet dashuria me s'kjani tjetërit, gjë që e kërkon edhe feja. Kërkon, më thanë që ne të respektohme, duhme janimitetin sa ma shumë,
edhe në vizitojmë, të vizitojmë me një tjetrin, forcohen lidhjet me njëri tjetrit. Edhe ato konfliktet nuk janë të pëlqyera. Do të thotë në Bajram duhet të shkrihen edhe të shtrim dorën të njëri tjetrit, sepse jetojmë në atë kohën e shpejtë dhe... Pa, shumë e vërtetë, unë këtë i kom përmend edhe sot në ditë Bajramit që nuk guzojmë dikuj me diken me bujkotu ose nuk i lejohet besimtarit ma shumë se 3 ditë me mbajt poq me diken. Edhe maj miri prej 2 persona janë t'i dhrum, maj miri është aje cili fillon i pari mi ashtri dore. Pra, duna me falë një një tjetër. Nëse kene dëshime në falë zote edhe na duna me falë. Mos të largohemi pak nga Mejtepi, ju si prisi një xhamie, por gjithashtu dihet që tek xhamia juaj ka edhe Mejtep. Sa është ajo interesimi i fëmijëve, apo interesimi mund të them edhe i prindërve që të sjellin fëmijët në Mejtep? Në xhamin aty ku jam unë imam, jam i kënaqur, por përsëri dëshira është që më pas hala edhe më shumë. Dhe unë gjithmonë mbi 40,000 në xhamin e time, unë i kam rregullisht që më vinë të rregull, edhe mundohemi me aktivitetet ndryshme së bashku. A shprehin ata interesim që të vinë për shembull në Tel Aviv? Ata që kanë atë disa... Shprehin atë dëshirë në vullnetin më ardhë në Tel Aviv, për i tyre shumë edhe kanë agjeru. Pra të edhe kemi organizu edhe me fëmijët e Mejtepit, kemi organizu iftar. Kështë më shti pak një gëzim për ta. Iftar në një restorant të nërëqit. Tani e përmendët që aktivitetet shumëta janë, është tashmë edhe e dukshme që gjatë muajt e Ramazanit janë më të theksuara, sepse është vetë një muaj që na bën që ta ndjejmë, le të themi, më shumë, por kalendari i punës, ta themi, është gjatë gjithë vitit, apo jo. Që të mbes kjo fryma e Ramazanit edhe më pas, cilat do t'jenë aktivitetet më afërta, apo cilat janë planet, le të themi, që të mbetet kjo frymë, mos të zbehet me largimin e Ramazanit. Shumë vërtet. Unë se që tash më herë, që duhet edhe tash pas e Ramazanit, se pimësimeve që i ka Ramazanit, se njëherë porosia të Ramazanit është porosia e unifikimit. Shembull, e kemi fillu të gjithë së bashku Ramazanin, kemi baj iftar të gjithë së bashku, e kemi bajramin të gjithë e kemi fillu së bashku, dhe këtë të regon që i ne duna me qenë tafër, bashkum, po ashtu në ditën e bajramit, bashkimi gjitha moshave 30 vjetër, edhe gëzimi, edhe kjo nuk duhet për mësimeve që jo të gëzum vetëm bajram, por edhe me pas, ose me ambelsira, jo vetëm bajram, por edhe pas bajramit, ti presi me ambelsina, me busqeshje, me gëzim, se... Ti presim me ëmbëlsinë e shpirtit, e të shti anaqëllojnë ëmbëlsinat apo jo? Cilat janë aktivitetet e bashkësisë islame me njëherë që pasojnë pas festës së Bajramit në atë kalendarin tuaj të punës që keni? Çfarë janë në plane? Janë ligjërata të ndryshme, janë takime të ndryshme, apo çfarë? Po, kemi ligjërata të ndryshme, mos anë që të ftojmë mysafirin nga jashtë vendi, që ta na majnë ligjërata, qoftë ato për xhuma, me thani i thrasim nga vendet e ndryshme. Në kështu në çdo mënyrë mundohen edhe me thanë me pru gjinë tjerë, dhe me thanë me bali ligjërata, se mas shumë të ishte potencu me xhuma. Për atë punë edhe si tha që mushtu numri të interesurave, në xhami shprehet ma shumë. Xhami në xhuman janë ma shumë ka xhamatli, edhe aty gjithë e fendit, mundohen që me thirë sa më shumë që mas më falë vetëm gjuma, për më falë dhe me thanë 5 vakë namaz, dhe me thanë kjo është një ndër aktivitetet ma kryesore që mundohen edhe me thanë që me jashtin zemër faljen dhe me thanë e namazit të plot. Në kohën kisha lidh, bëllë dhe kryetarit e shpa, për planeve që inshallah dhe në zotit kene ndihmën në zotit, që inshallah shpejt edhe ajo që planifikohet tek xhamia madhe këtu te kodrat, medrese, vazhdimi punimeve në medrese, por shpresojmë inshallah një afat të e paralajmëroi edhe Reisi gjatë emisioneve në televizionin Teuta që do të ketë me siguri ka një vizje. Kemi premtimin i aty në mysafirëve, domethënë si nga Turqia, që mas Ramazanit do të fillojnë domethënë me vazhdimsinë e medresës së vajzave të fillojnë punimet. Që ndoshta të bëj të jetë realizuar ndoshta edhe në shtator si fillim, por këtë do të shohim sa do të premtoj edhe koha patjetër. Si dinosi kryetari i bashkisë islame është një titull mjaft i
është prestigjioz, por është edhe me përgjegjësi të madhe. Si është ai koordinimi në mes të bashkësive islame në Maltezi? Keni aktivitete të përbashkëta, po patjetër. Bashkia islame, domethënë, ishte përmbajtur pi këshillave. Të gjithë kanë këshillin e vet. Këshillat janë ashtu të formuar, domethënë ka pi civilve dhe pi hoxhallarve, domethënë pi imamëve. Domethënë çdo këshill duhet të pasë një pjesë të domethënë me qenë pri hoxhallarve, këtë tjetra me qenë pi civilve. Kështu që domethënë kryetari i Bashkisë Islame, domethënë zgjidhet pe xhamatlive. Pikshili, dhe me than, edhe koordinimi, dhe me than, keni edhe kështu me gjitho, në gjitho pasi islame, ta kshilat kanë përbashkë, dhe me than, me takimet, edhe takime, flasin, dhe me than, takohen në shkomë në për takime, që me shtu sa më shumë aktivitete për punë që anë duhet, dhe me than, për pasi islame. Si pritën ftesat që bëhen imamve të cilët nuk janë nga komuna Ulqinit, apo edhe teologëve të ndryshëm, si pritën ftesat që të vinë në Ulqin? Ata ftesa pritën shumë mirë, ata me knasi vinë këna. Ata gjithmonë kur vinë këna shprehin një knasi të madhe, dhe më thanë se ata e ndjenë vendin tonë se na kemi një frymë islame, këtu dhe më thanë. Edhe sa i përket asaj gja, ata me knasi të madhe vinë këna. Edhe ashtu edhe gjatë takimeve, kështu jo formale kurim, e shprehin atë gjatë ty na tregu neve se dhe më thanë si këtë qyteti jo, dhe më thanë e ka frimin islame shumë të mirë. Është e bukur kur e kupton që nga vetë mikpritja e vendit janë më të thjeshta, le të themi, edhe ftesat që të bëhen edhe për herë të dytë edhe për herë të tretë në dikujt. Çfarë mund të keni më shumë nësaj përket Bereqetit apo Bashkisë Islame, ndoshta do të kemi edhe raste edhe të tjera që ne themi së bashku gjithmonë, sepse është bukur kur prezantojmë gjërat të cilat kanë pozitivitet dhe gjërat të cilat kanë humanizmi në vetë vete. Janë vlerat të shoqërisë në përgjithsi. Duke ditur se është ditë bajramit, sot nuk do t'ju mbajmë edhe më gjatë këtu, por dëshiroj që ju në emrin tuaj, apo edhe në emër të institucioneve që t'ju drejtoheni edhe shikuesve me urimin tuaj të cilin mund t'ju bëni. Patjetër. Dina Urdhra. Dhe me thanë të gjithë besimtarve musliman, ju urojmë agjerim dhe lutje të pranuar. Gjithashtu të gjithë besimtarve musliman, me gëzime fitur bajramin, pace, mirësi, falje, mëshirë, në familjet e tyne të kejnë lumëturi, qëtësi në zemrat e tyne, ja dhashtë Allahu të gjithë. Faleminderit, edhe në familjen tuaj. Mirësat. Të ndëruar vlezër dhe motra, musliman dhe muslimane, gjithë dhe besimtarve, ju drejtohmi që këtë ditë feste, këtë ditë të madhe, ditë gëzimin për mbarë besimtare, që ta kalojnë sa ma mirë me gëzim, inshallah ky gëzim është edhe pas bajramit, inshallah Zoti i Lartë Madhruar na mundëson me përjetu sa ma shumë Ramazane e bajrame. Shumë faleminderit gjithashtu dhe për jush, Zoti ju shpërbleft. Faleminderit, gëzuar për shumot, shëndet mbi gjitha për juve dhe familjen tuaj. Gëzuar. Gëzuar.